Kadri Roshi. Kadri Roshi rikthehet në teatr. Çfarë do të më luash sot? Kan kaluar 17 vjet prej kur mungon fizikisht, por sala e teatrit eksperimental këtë mesjav është e tejmbushur nga kolege Dashamirës. Unë do të thoja që ndoshta edhe fizikisht Kadri Roshi nuk ka ikur. Kjo do të thotë që ai është i gjallë, por derisa ecën, lëviz, flet, qesh, qan, këndon, këtë mund ta bëj vetëm një njeri i gjallë. Me rastin e 100 vjetorit të lindjes, familjarët kanë dashur ta risjellin pranë publikut edhe përmes një dokumentari. Ikone skenës dhe kinematografisë, Kadri Roshi kujtohet gjatë sembrëmje me rolet e tij, qëndon se shumica karaktere u skalitë në memorien e dashamirësve, apo edhe me krye rolet në teatr, si ai i Arturo Ui. Në vitin 71, kur është vënë Arturo Ui, provat kanë zgjatur rreth 6 muaj, dhe me shfletimin, studimin që ka bërë Kadri Roshi për rolin Adolf Hitlerit, mund të them se ja kalon të dhe historian më të fort gjerman. Por aktori kujtohet edhe me këngë si Bir Malla Kastriot, poezi, apo mbresat e miqve dhe kolegve, disa prej të cilave vinë tani më edhe në librin Kadri Roshi në jetët e të tjerve. Me sa arrita të kuptoja, një nga elementet kryesor të karakterit të njerëzor të Kadri Roshit, del që është thjeshtësia. I biri Kliti rëfen se e kishte edhe një personazh historik që do të kishte dashur ta jetësonte në film. Rol të papërmbushur ai e ka patur ëndër, breng, plag, të cilën e mori me vete që ishte Ali Pasha Tepelena. E kujton si një baba të përkushtuar, ndonse si shrëfen në familje ishin të vedishëm, se Kadri Roshi nuk u përkiste vetëm atyre. Kadri Roshi ka patur dy shtëpia. Ka patur një shtëpi në rrugën Minepeza, ku sot jetoj unë, dhe një që quhet Teatri Popullor. Shtëpia e tyre, si thot ai, shpesh shndrohej në një miniskenë, ku aktori bënte provat për shfaqjen e radhës. Edhe shtëpia për të ishte punë, ishte studio. Në teatr atje përballë regjisorit ai shkonte të ballafaqonte ç'kish bërë, nuk shkonte të bënte prova. Jo. Në këtë mbrëmje rrëfehet edhe për Kadri Roshin si kritik i politikës, që përmes në Mik Dokles u la porosi të përzjedhurve që ta duan Shqiprinë më fort se partinë. Ka mbajtur vërtet një qëndrim kritik. Ai pavarësisht se domethënë forca që ai simpatizonte, forca politike që ai simpatizonte mund të ishte në pushtet, ai ka qenë prapë në opozitë. Por sigurisht që antikonformizmi e ka një kosto. 10 vjet gati nuk i dhan rol, nuk e aktivizoni sepse vërtet që arti i shërben forcës politik qeverisjes, po kjo nuk do të thotë që politika mund të vejë dorë mbi artin. Ky ritakim rikonfirmoi sërish gjurmët e pashlyeshme të Kadri Roshit që e përjetësoi emrin e tij përmes artit. Jo vetëm për mua, por për të tërë. Ishte, është dhe do jetë gjithmonë pranë nesh.